Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Albana Kociu deklaroi se në maternitetin Mbretresha Geraldine ka ardhur në jetë fëmia me peshën më të madhe të 10 viteve të fundit. Kociu bën të ditur se ky bebush ka lindur 6150 gram dhe ka ardhur në jetë nëpërmjet një lindjeje të suksesshme natyrale, fal stafit mjekësor të Mbretresha Geraldine. Ministria Kociu ka shprehur edhe vlerësimet e saj për stafin mjekësor dhe infermieror. Fal punës dhe për kushtimit të tyre, nëna dhe bebi gëzojnë shëndet të plot, shprehet Ministria Kociu.